Nata e Kadrit, një nga netët më të rëndësishme të muajit të Ramazanit, është një moment i veçantë për lutje, reflektim dhe mëshirë hyjnore. Muftiu i Korçës Ledian Cikaleshi në një intervistë për RTSH Korça foli për rëndësinë dhe domethënien e kësaj nate të shenjtë, duke e cilësuar atë si një mundësi për falje dhe afrimitet me Zotin. Gjatë mesazhit të tij, ai uroi të gjithë besimtarët musliman, duke i ftuar ata të përkushtohen në adhurim, lutje dhe bamirësi. Duke qenë se jemi në muajin e madhëshëm të Ramazanit, në 10 ditën e fundit, probabiliteti për të qenë një nga ato netët e Kadrit është nata e 27, të cilat besimtarët gjatë ditës agjërojnë, ku i paraprin natës, dhe pastaj gjatë natës e kalojnë atë me lutje. Duke qenë se kjo natë është e tillë kaq e madhe, ka shpërblime të cilat në Kur'anin famlar thuhet është më e mirë se sa 1000 muaj, pra vlera e saj është më e madhe, më e lartë se sa 1000 muaj. Kjo është arsye pse besimtarët musliman agjërojnë gjatë ditës edhe luten gjatë natës. Por ka edhe një simbolik tjetër, e cila është përhapur në gjitha vendet islame, ashtu edhe tek muslimanët shqiptar, e cila është, duke qenë se një pjesë e njerëzve për shkak të cilat janë të justifikuara fetarisht, që mund të jetë për shkak të sëmundjes apo ndonjë komplikacioni tjetër të cilat e bën të pamundur që ta agjërojë, atëherë agjërojnë një ditë duke shpresuar sadopak shpërblimin edhe të një dite të agjëruar në muajin e madhëshëm të Ramazanit, por edhe të natës së Kadrit, me shpresë që duke qenë nata e Kadrit të përfitojnë në një shpërblim edhe më të madh se sa është vetëm një ditë nga muaji i madhëshëm i Ramazanit. Besimtarët këtë natë kalojnë në lutje dhe adhurim, lexim të Kuranit, si dhe qëndrim në xhami. Një nga ato gjëra, traditat e bukura që kemi në qytetin e Korçës është se të dy xhamitë të qytetit janë aktive dhe besimtarët vinë që nga momenti i akşamit dhe yatsin edhe për namaz natë që i bie nga ora mes orës 2 dhe 3 të natës. Pra, duke u përpjekur që këtë natë me këto vlera ata ta shfrytëzojnë për të përfituar nga shpërblime të mëdha. Nata e Kadrit është një natë që përkon me ditën e 27 të muajit të shenjtë të Ramazanit. Ajo gjendet në 10 netët e fundit të tij në njërin nga netët teke.